Era e detit dukej sikur qetësonte gjithçka, përveç zemrës së lodhur të dikujt që nuk dinte më si të fillonte sërish. Janë 3 engjëj, përshpëriti e reja sapo mbërritur, me sy të mbushur me lot para djepave. Por pas buzëqeshjeve të sforcuara dhe dhuratave të shtrenjta, shihej një plan i errët gati të zbulohej. Në prag të Krishtlindjes, e vërteta shpërtheu si një bubullim, dhe askush në atë shtëpi nuk do të dilte i paprekur. Nëse kjo histori ju interesoj, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe na tregoni nga cili qytet po na ndiqni. Duke vazhduar, Fladi i detit hynte nga dritaret e hapura të vilës, duke sjell me vete aromën e kripës dhe zhurmën e valëve që përplaseshin në plazhin privat. Ishte një nga ato net dhjetori në Durrës, kur vapa e ditës i lë vendin një temperature të këndshme që i fton njerëzit të qëndrojnë në veranda, duke soditur horizontin ku qielli takohet me oqeanin. Por brenda asaj shtëpie madhështore, me 3 katet dhe kopshtet e ndriçuara, atmosfera ishte e një raskapitjeje të plotë. Ardian Malaj, një biznesmen i respektuar në tregun e pasurive të paluajtshme në Bregdetin shqiptar, rrëshiti ngadalë përgjatë murit të dhomës së fëmijëve derisa u ul në dyshemen e ftohtë, me Helenën në prerë, ndërsa Alice dhe Sofia qanin me dëshpërim në krevatet e tyre. 3 palë mushkëri të vogla dukej se ishin koordinuar në një simfoni dëshpërimi që ai nuk dinte më si ta qetësonte. Ishte ora 3 e mëngjesit dhe kjo përsëritej çdo natë që kur Anila ishte larguar. Nëna e vajzave, ish partnerja e tij, kishte lënë vetëm një letër mbi tryezën e kuzhinës, të shkruar me një shkrim të dridhur dhe të njollosur nga lotët. Fjalët ende i bënin jehon në mendjen e Ardianit si një mantra e dhimbshme: nuk mundem më, kam nevojë të marr frymë, kujdesu mirë për to, mos më kërko. Ai kishte lexuar ato fjali 10 herë, duke u përpjekur të gjente ndonjë shenjë se ajo do të kthehej, ndonjë fije shprese, por me çdo rilexim kuptonte se vendimi i saj ishte përfundimtar. Anila kishte mbetur shtatzën në moshën 26 vjeç, në një moment kur ende po ndërtonte identitetin e saj, dhe lajmi për trinjaket e kishte hedhur në një det pasigurish nga i cili ajo nuk arriti kur të dilte. Shtatzënia ishte e vështirë, lindja cezariane la shenja të thella, dhe në 3 muajt e ardhshëm ajo u shua pak nga pak, si një qiri i konsumuar nga një erë që nuk pushonte. Ardiani, i mësuar të zgjidhte problemet me mbledhje, tabela dhe strategji biznesi, e gjeti veten plotësisht të humbur përballë 3 foshnjave që kishin nevojë për përkëdhelje, vëmendje dhe dashuri të vazhdueshme. Ai punsoi infermiere, 2 prej tyre që ndërroheshin me turne. Bleu të gjithë librat mbi amësinë dhe atësinë që gjeti në libraritë e qendrës tregtare Çega, pa video në kompjuter se si të përgatiste biberonët, të ndërronte pelenat, të identifikonte llojet e ndryshme të qarit. Por asgjë nga këto nuk e zëvendësonte praninë e dikujt që vërtet interesoi. Infermieret ishin efikase, po, teknike dhe të përpikta, por i trajtonin vajzat si detyra për t'u kryer, dhe kur ora shënonte fundin e turnit, ato dilnin nga dera pa kthyer kokën pas. Duke e lënë Ardianin vetëm me 3 krijesa të vogla që vareshin plotësisht prej tij. Atë natë të veçantë, pasi e përkundi Helenën derisa sytë e saj më në fund u mbyllën, Ardiani e vendosi të voglën përsëri në krevat me gjithë kujdesin e botës, sikur të ishte duke mbajtur kristal. Eci drejt dritares dhe pa detin e errët jashtë, të ndriçuar vetëm nga hëna e plotë që pasqyrohej në val. Vila që ai e kishte ndërtuar me aq krenari, simbol i viteve të punës së palodhur dhe vendimeve të duhura, tani i dukej si një burg i artë, e bukur nga jashtë dhe e shkret nga brenda. Mendoi t'i telefononte nënës së tij, e cila jetonte në Elbasan, por e dinte se ajo tashmë kishte problemet e saj shëndetësore dhe nuk do t'ia dilte dot me 3 foshnja. Mendoi për miq, por shumica e tyre kishin familjet e tyre të strukturuara, dhe ai ndjente turp të pranonte se po dështonte si baba. Mendoi madje të punsonte më shumë infermiere, të krijonte një ekip të plot, por thellë e dinte se problemi nuk ishte sasia e punonjësve, por mungesa e afeksionit të vërtet në atë shtëpi. Ishte atëherë kur Genci, ortaku i tij më i vjetër dhe miku i dekadave, i sugjeroi diçka ndryshe gjatë një dreke në restorantin Mema, atje në zonën e portit. Punsoi një kujdestare që të jetojë aty, Ardian, dik që të bëhet pjesë e rutinës së vajzave, që të jetë aty në mesnatë, herët në mëngjes, në fundjavë. Ti ke nevojë për dik që interesohet vërtet, jo për njerëz që bëjnë orë shtesë. Ardiani hezitoi në fillim, i duke invazive të kishte dik që jetonte brenda shtëpisë, duke ndarë hapësirën, duke dëshmuar momentet e tij të dobësisë, por raskapitja foli më fort.
Atë pas dite, ai telefonoi një agjencie të specializuar për kujdestare dhe dado me qëndrim të gjatë, i shpjegoi situatën e tij dhe kërkoi të dërgonin kandidate me përvojë dhe, mbi të gjitha, me gatishmëri për të marrë përsipër një sfidë kaq të madhe sa 3 foshnja 3 muajshe. Në ditët në vijim, vila priti një sër grash me savë mbresëlënëse. E para mbërriti me taksi, me uniform, me një dosje plot me certifikata të kurseve të ndihmës së parë, pedagogjisë fëmijërore dhe zhvillimit motorik. Ajo bëri pyetje teknike për oraret, ditët e pushimit, përfitimet, por kur Ardiani përmendi se ishin trinjak, gruaja bëri një pauzë të gjatë. Pa anash sikur kërkonte një rrugdalje dhe tha se duhej të mendonte më mirë sepse kjo do të kërkonte një ekip më të madh, jo vetëm një person. Kandidatja e dytë ishte edhe më e drejtë për drejtë. Erdhi, i njohu vajzat, dëgjoi 3 të qarat e njëkohshme për vetëm 5 minuta dhe sugjeroi, me një natyrshmëri të frikshme, që Ardiani të konsideronte mundësinë e lënies së fëmijëve në një institucion të specializuar derisa të rriteshin pak dhe të bëheshin më të pavarur. Ardiani t'i vlonte gjaku, por e kontrolloi zemërimin dhe thjesht e falenderoi për vizitën, duke e shoqëruar gruan deri te dera me sigurinë se kurrë nuk do t'i linte vajzat e tij në duar kaq të ftohta. Kandidatja e tretë dukej premtuese. Ishte një zonjë në moshë të mesme, nën e 4 fëmijëve tashmë të rritur, me vite përvojë në kujdesin e binjakëve në familje të tjera. Ajo kaloi gjithë ditën në shtëpi, ndihmoi me biberonët, ndërroi pelenat, i përkumte vajzat me dashuri dhe Ardiani filloi të ndjente një lehtësim të ndrojtur, sikur më në fund të kishte gjetur personin e duhur. Por në fund të ditës, kur po bisedonin për detajet e kontratës, gruaja bëri një propozim. Ajo do ta pranonte punën, por vetëm nëse Ardiani do të pranonte të dërgonte 2 nga trinjaket të afërmit ose në një shtëpi të përkohshme. Sepse të kujdeseshe për 3 foshnja vetëm do të ishte e pamundur dhe do të vinte në rrezik shëndetin e tyre. Ardiani ndjeu se toka po i ikte nga këmbët. Si kështu t'i ndante vajzat e tij? Si mund të sugjeronte dikush diçka të tillë me kaq qetësi? Ai falenderoi përsëri, duke përmbajtur edhe një herë zhgënjimin dhe pa edhe një kandidate tjetër të largohej pa ia zgjidhur problemin. Ishte kur ai ishte gati të hiqte dorë, duke menduar seriozisht të jepte dorëheqjen nga kompania e tij për t'iu përkushtuar plotësisht vajzave, që agjencia i telefonoi duke e informuar për një kandidate tjetër të fundit në listë. Toni i recepcionistes ishte pothuajse justifikues, sikur po dërgonte dik pa shumë kualifikime vetëm për të përmbushur protokollin. Ardiani pranoi ta priste vajzën, por pa pritshmëri të mëdha, i lodhur nga intervistat që përfundonin në zhgënjim. Kur zilja ratë pas dite me diell të së enjtes, ai hapi derën dhe gjeti një vajzë të re me pamje të thjeshtë, me një valixhe cope të vjetëruar në duar dhe sy të zgurdulluar përballë madhështisë së vilës. Ajo u prezantua si Besa, 23 vjeç, e ardhur nga Puka, një qytet i vogël në brendësi të Shqipërisë, dhe rrëfeu me sinqeritet se kjo ishte hera e parë që e shihte detin nga afër. Ardiani e ftoi të hynte, duke vënë re menjëherë ndryshimin e asaj vajze nga kandidatet e tjera. Besa nuk mbante atë ajër profesional të hekurosur, nuk kishte dosje me certifikata, nuk përdorte terma teknik. Kishte veshur një palë xhinse të thjeshta dhe një bluzë me lule, flokët e lidhur bisht kali dhe kishte diçka të vërtet në mënyrën se si shikonte përreth, sikur po shkelte në një sken filmi. Kur Ardiani filloi të shpjegonte situatën, Besa e ndërpreu me delikatesë dhe kërkoi t'i njihte vajzat së pari. Ai e çoi në dhomën e fëmijëve, ku Helena, Alice dhe Sofia flinin në krevatet e tyre dhe vëzhgoi me vëmendje reagimin e vajzës së re. Besa u afrua ngadalë në heshtje dhe qëndroi aty për minuta të tëra, vetëm duke parë 3 krijesat e vogla që merrnin frymë të qeta, të pavetdijshme për botën përreth. Kur më në fund foli, zëri i saj ishte i ulët dhe i emocionuar. Janë 3 engjëj, tha, dhe kushto që nuk bie në dashuri me to me shikim të parë, nuk ka zemër. Ardiani ndjeu diçka ndryshe në ato fjalë, një sinqeritet që kandidatet e tjera nuk e kishin treguar. Besa nuk pyeti për ditët e pushimit, pagën apo përfitimet. Pyetja e saj e parë ishte për rutinën e foshnjave, në çfarë zgjohen, si e kanë temperamentin secila, a u pëlqen muzika, a preferojnë dritë të ndezur apo të fikur për të fjetur, a kanë ndonjë alergji apo ndjeshmëri. Ardiani ju përgjigj gjithçka që dinte, që ishte ende pak sepse po mësonte të ishte baba në moshën 42 vjeç, dhe Besa e dëgjoi me vëmendje, duke bërë shënime mendore, sikur po montonte një puzle në kokën e saj. Biseda për kushtet e punës erdhi më pas, pothuajse si një detaj dytësor.
Ardiani i ofroi një pagë të drejtë, dhomë të vetën me banjë, ushqim të përfshirë, një ditë pushimi në javë dhe mundësinë për të vizituar familjen në vendlindje sa herë që të kishte nevojë. Besa i pranoi të gjitha pa negociuar, pa kërkuar më shumë, pa bërë kërkesa. Vetëm pyeti nëse mund të fillonte të nesërmen, sepse sa më shpejt të krijonte lidhje me vajzat, aq më mirë do të ishte për të gjitha. Ardiani pranoi, ende pak dyshues për gjithë atë thjeshtësi, por i gatshëm t'i jepte një shans. Atë natë, pasi Besa u largua për të marrë gjërat e saj në shtëpinë ku po qëndronte përkohësisht, ai qëndroi në verandë duke parë detin dhe duke pyetur veten nëse nuk po tregoi tepër naiv. Nëse ajo vajzë nga provinca do t'ia dilte vërtet një sfide që kishte bërë profesioniste me përvojë të hiqnin dorë. Përgjigja erdhi që në ditët e para. Besa mbërriti mëngjesin tjetër me valixhen e saj të thjeshtë, një buzëqeshje të ndrojtur dhe një vendosmëri të heshtur që e impresionoi Ardianin që në momentin e parë. Ajo nuk priti udhëzime të detajuara, nuk u humb përballë rutinës kaotike të shtëpisë. Përkundrazi, mori komandën me një natyrshmëri çarmatose, sikur të kishte lindur për këtë. E organizoi dhomën e vajzave në një mënyrë që kishte kuptim, vendosi etiketa diskrete në sirtar që Ardiani të mos ngatëronte rrobat e secilës, sinkronizoi oraret e biberonëve që të treja të hanin në të njëjtën kohë. Dhe solli një karrige lëkundëse të vjetër që kishte qenë e gjyshes së saj, duke e vendosur pranë dritares që foshnjat të mund të flinin duke parë qiellin plot ngjyra të agimit mbi det. Në ditët e para, Ardiani vëzhgonte gjithçka nga larg, ende i druajtur, duke pritur që në ndonjë moment Besa të tregonte lodhje ose të hiqte dorë. Por kjo nuk ndodhi kurrë. Kur trinjakët zgjoheshin në mesnatë, të gjitha në të njëjtën kohë sikur të ishin marrë vesh, Besa ishte tashmë në këmbë para se e qara e parë të bënte jehon plotësisht. Ajo përkundte dy në prerë ndërsa këndonte me zë të ulët një ninull që e kishte mësuar nga nëna e saj dhe e qetësonte të tretën me këmbë, duke lëkundur krevatin në një ritëm të vazhdueshëm. Kishte një harmoni të çuditshme në ato lëvizje, një koreografi e improvizuar që funksiononte si magji. Brenda pak minutash, kaosi i linte vendin heshtjes dhe vajzat ktheheshin të flinin, të qeta, të sigurta. Ardiani filloi të vinte re ndryshime të vogla në shtëpi. Aroma e vazhdueshme e qumështit dhe pudrës zëvendësoi aromën e parfumeve të shtrenjta që Anila përdorte zakonisht. Dritaret qëndronin të hapura gjatë ditës që zhurma e detit të hynte bashkë me Vladin, sepse Besa thoshte se foshnjat kishin nevojë ta ndjenin botën jashtë, jo të jetonin në një flusk qelçi. Ninullat e provincës bënin jehon nëpër korridore, melodi të thjeshta që kishin fuqinë të qetësonin jo vetëm vajzat, por edhe vet Ardianin, i cili shpesh ndalonte atë që po bënte vetëm për të dëgjuar. Shtëpia, që më parë duke i ftohtë dhe tepër e heshtur, mori jetë në një mënyrë që ai kurrë nuk e kishte përjetuar, as edhe kur Anila jetonte ende aty. Por ajo që e impresionoi më shumë Ardianin ishte mënyra se si Besa e trajtonte secilën prej trinjakëve. Ajo identifikoi shpejt veçoritë e secilës foshnje, diçka që ai vetë ende po përpiqej ta mësonte. Helena ishte më e shqetësuara, qante më fort, kishte nevojë për më shumë përkëdhelje. Alice ishte e qetë, por qante me zë të ulët kur ishte e uritur. Një e qarë pothuajse e padëgjueshme që kalonte pa u vënë re nëse askush nuk i kushtonte vëmendje. Sofia ishte kureshtare, qëndronte zgjuar më gjatë duke parë gjithçka përreth, e magjepsur nga dritat dhe hijet. Besa i respektonte këto ndryshime, nuk i trajtonte të treja si një blok homogjen, dhe kjo bënte gjithë ndryshimin. Ardiani vinte re se ajo bisedonte me secilën prej tyre individualisht, i thëriste me emër, i shpjegonte çfarë po bënte edhe pse e dinte se foshnjat ende nuk i kuptonin fjalët. Kishte një respekt të thellë aty, një formë dashurie që nuk kishte nevojë për gjeste të mëdha për t'u shfaqur. Javët kaluan dhe rutina filloi të stabilizohej në një mënyrë që Ardiani kurrë nuk e kishte imagjinuar të ishte e mundur. Ai arriti të kthehej në punë, jo me kohë të plotë sepse ende donte të ishte i pranishëm në jetën e vajzave të tij, por të paktën arrinte të shkonte në zyrë disa orë në ditë pa u ndier një baba mungesor. Kur kthehej në shtëpi në fund të pasdites, gjithmonë gjente të njëjtën skenë ngushëlluese, Besa e ulur në karrigen lëkundëse, me njërin nga vajzat në prehër, duke kënduar me zë të ulët. Ndërsa dy të tjerat luanin në tapetin e aktiviteteve që ai e kishte bler duke ndjekur sugjerimin e saj. Shtëpia ishte bërë një vatër dhe kjo i detyroi tërësisht pranisë së asaj vajze të re nga provinca që e kishte pranuar sfidën pa u lëkundur. Një natë, pasi i vuri vajzat në gjumë, Ardiani e gjeti Besën në kuzhinë duke përgatitur darkën.
Ajo gjithmonë këmbëngulte të gatuante, duke refuzuar idenë e të pasurit një kuzhiniere, duke thënë se i pëlqente kjo dhe se ushqimi i bërë me duart e veta kishte një shije tjetër. Atë natë, aroma e tavës së peshkut mbushte shtëpinë dhe Ardiani ndjeu stomakun t'i gëryente nga uria. Ai tërhoqi një karrige dhe ul në tryez, duke vëzhguar besën teksa përziente tenxheren me lëvizje të sakta, dhe për herë të parë pas muajsh ndjeu dëshirën të bisedonte, të dinte më shumë për atë person që ishte bërë kaq thelbësor në kaq pak kohë. Besa i tregoi për jetën e saj në Puk, një qytet i vogël ku të gjithë njieshin, ku rrugët ishin me dhe festat verore zgjasnin gjithë muajin. Ajo ishte rritur duke ndihmuar nënën e saj të kujdesej për vëllezërit dhe motrat më të vegjël, ishin 7 gjithsej, dhe që herët mësoi se familja nuk ishte çështje gjaku apo detyrimi, por të ishe i pranishëm kur dikush kishte nevojë. Nëna e saj, nëna Merita, kishte një mënyrë të veçantë me fëmijët, besonte se çdo foshnjë kishte nevojë për muzikë, për bisedë, për kontakt me natyrën, dhe kështu Besa mësoi të kujdesej. Kur mundësia për të punuar në Durrës u shfaq përmes agjencisë, ajo nuk u mendua 2 herë, edhe pse e dinte se do të linte pas gjithçka që njihte. Donte të ndihmonte dik, donte të bënte një ndryshim në jetën e një fëmije, dhe kur mësoi se ishin trinjak, ndjeu se kjo ishte një shenjë, një shans për të vënë në praktik gjithçka që kishte mësuar nga nëna e saj. Ardiani dëgjoi çdo fjalë me vëmendje, i impresionuar nga pjekuria e asaj vajze që ishte ende kaq e re. Kishte një mençuri tek ajo që nuk vinte nga librat apo kurset, por nga përvoja e jetës, nga mësimi që vetëm vështirësia e ofron. Ai e kuptoi në atë moment se kishte pasur fat, shumë fat, që kishte gjetur Besën, dhe ndjeu një mirënjohje të pamas për të që kishte pranuar të hynte në atë shtëpi kaotike dhe ta transformonte në diçka që më në fund dukej si një vatër. Por bashkë me mirënjohjen, lindi edhe një frikë e re, një frikë që ai nuk priste ta ndjente. Po sikur Besa të vendoste të largohej, po sikur të gjente një mundësi më të mirë, një familje që paguante më shumë, një punë më pak të lodhshme. Vajzat ishin tashmë të lidhura me të, dhe ai e dinte se humbja e saj do të ishte shkatëruese për të treja. Kjo frikë filloi të rritej në javët në vijim, e ushqyer nga netët kur Ardiani qëndronte zgjuar duke menduar për të ardhmen. Besa ishte një punonjëse, kishte një kontratë, merrte një pagë. Mund të jepte dorëheqjen në çdo moment, dhe nuk do të kishte asgjë që ai mund të bënte për ta ndaluar. Trinjaket kishin nevojë për diçka më të përhershme, për dikë që do të ishte aty jo për para, por për një lidhje afektive që nuk shpërbëhet lehtë. Ardiani filloi të mendonte se duhej të gjente një figurë definitive amtare për vajzat e tij, dikë që do të merrte zyrtarisht rolin e nënës, që do të martohej me të dhe do të bëhej pjesë e asaj familjeje në mënyrë të pandashme. Ideja po fitonte forcë në kokën e tij, e ushqyer nga pasiguria dhe presioni social i miqve dhe familjarëve që gjithmonë e pyesnin kur do ta ribënte jetën, kur vajzat do të kishin një nën të vërtetë. Kështu Ardiani filloi të frekuentonte evente sociale që më parë i shmangte. Darka bamirësie, festa të kompanisë, inaugurime të ndërmarrjeve të reja imobiliare, vernisazhe të galerive të artit në zonën e bllokut në Tiranë. Ai qarkullonte në këto ambiente me një qëllim të qartë në kokë, duke kërkuar një grua që i përshtatej profilit që kishte krijuar, elegante, elokuente, e aftë të lëvizte në mjedisin e biznesit me natyrshmëri, dhe që do të pranonte të merrte përsipër amësinë e 3 foshnjave pa bërë dram. Dukej e thjesht në letër, por në praktik ishte si të kërkoje gjilpërën në kash. Shumica e grave që njihte në këto festa tregonin interes për të, për biznesmenin e suksesshëm, për pronarin e vilës Bus Date'it, por kur ai përmendte trinjaket, shite entuziazmin të shuej si një tullumbace e shpuar. Deri kur një natë të shtunë, në një event për lançimin e një resorti luksos në Palas, Ardiani njohu Ornela Vatën. Ajo ishte konsulente imazhi, punonte me politikan dhe biznesmen të rëndësishëm, duke i mësuar si të visheshin, të flisnin në publik, të ndërtonin një personazh të përshtatshëm për kamera dhe projektor. E gjatë, me flokë të drejtë dhe të errët gjithmonë të krejur në mënyrë perfekte, rroba firmato që kombinoheshin në mënyrë të përsosur me ambientin e sofistikuar. Ornela kishte atë aurën e dikujt që kishte lindur duke ditur si të qarkullonte mes njerëzve të fuqishëm. Ardiani e pa fillimisht nga larg, duke biseduar me kryebashkiakun dhe gruan e tij, duke qeshur për diçka që ishte thënë, duke mbajtur një gotë shampanje me elegancë natyrale. Kur më në fund u prezantuan nga një i njohur i përbashkët, Ardiani ndjeu një tërheqje të menjëhershme, jo vetëm fizike, por për idenë e asaj që ajo përfaqësonte, gruaja e përsosur për rolin që ai kishte në mendje. Biseda rodhi me një lehtësi befasuese.
Ornela ishte elokuente, dinte të fliste për çdo temë, kishte opinione të forta por të shprehura me diplomaci dhe tregonte interes të vërtet për kompaninë e Ardianit, duke bërë pyetje inteligjente për tregun e pasurive të paluajtshme në Durrës. Kur ai përmendi, pothuajse si një test që e kishte aplikuar kaq herë se ishte baba beqar i trinjakëve, priti të shite sikletin të shfaqej, buzëqeshjen e sforcuar, kërkimin për një justifikim për të mbyllur bisedën. Por Ornela e befasoi plotësisht. Sytë e saj shkëlqyen dhe ajo u përkul përpara me entuziazëm të vërtet, ose të paktën kështu dukej. Trinjak, çfarë dhurate e mrekullueshme, tha, zëri i saj i ngarkuar me emocion, gjithmonë kam dashur një familje të madhe, gjithmonë kam menduar se të kujdeseshe për fëmijët ishte gjëja më shpërblyese në botë. Mbaj mend edhe sot kur kujdesesha për vëllezërit e mi më të vegjël, ai instinkt amësor nuk më ka braktisur kurrë. Ardiani ndjeu zemrën t'i rrite më shpejt. A ishte e mundur që më në fund të kishte gjetur personin e duhur? Ata shkëmbyen numrat atë natë dhe në ditët në vijim mesazhet u bën të vazhdueshme. Ornela dërgonte mesazhe të dashura në mëngjes, pyeste si kishin fjetur vajzat, kërkonte foto, thoshte se ishte e paduruar t'i takonte personalisht. Ardiani i lejoi vetes të besonte se kjo ishte e vërtet, se kishte gjetur dikë të aftë t'i donte vajzat e tij, po aq sa ai. 2 javë pas takimit të parë, Ornela më në fund shkoi në vilë. Ardiani ishte nervoz si një adoleshent në takimin e parë, i kishte kërkuar besës të linte gjithçka veçanërisht të rregull, kishte bler lule për sallonin, donte që gjithçka të ishte perfekte. Kur Ornela mbërriti duke sjellë dhurata të shtrenjta për vajzat, lodra të importuara që ishin ende në kuti, ai ndjeu se kishte bërë zgjedhjen e duhur. Besa e priti Ornelën në derë me edukat, por Ardiani vuri re një rrudhje të lehtë të vetullave të kujdestarja, diçka që ai preferoi ta injoronte, duke i atribuar një xhelozie të mundshme profesionale ose pasigurie për rolin e saj në shtëpi. Ornela kaloi gjithë pasditën në vilë, duke bërë foto me foshnjat për rrjetet sociale, duke postuar histori të emocionuar për takimin me ato 3 engjëj që i kishin vjedhur zemrën. Ajo e mbajti Helenën për disa minuta, pozoi për disa foto, por kur foshnja filloi të qante, ia ktheu shpejt besës me një buzëqeshje justifikuese, duke thënë se nuk donte të shqetësonte rutinën e kujdestares. Gjatë meses, ajo bisedoi me gjallëri për planet e ardhshme, se sa e mrekullueshme do të ishte të rriste ato vajza, për udhëtime familjare, për të ndërtuar kujtime së bashku. Ardiani pinte çdo fjalë, i etur për atë premtim të një familjeje të strukturuar, për të mos qenë më vetëm në përgjegjësinë e rritjes së 3 fëmijëve. Në muajt në vijim, marrëdhënia mes Ardianit dhe Ornelës përparoi me një shpejtësi që edhe ai vetë e gjeti befasuese. Ajo filloi të vizitonte vilën pothuajse çdo ditë, gjithmonë duke sjellë dhurata, gjithmonë me celularin në dorë duke regjistruar çdo moment. Duke ndërtuar në rrjetet sociale imazhin e një gruaje të dashuruar që kishte përqafuar amësinë e partnerit me gëzim të vërtetë. Fotot grumbullonin pëlqime, komentet lavdëronin bujarinë e saj dhe Ardiani ndihej krenar që ishte pranë dikujt kaq të admiruar. Por kishte detaje që ai preferonte të mos i vinte re, gjëra të vogla që truri i tij i regjistronte, por që zemra e tij këmbëngulte të injoronte. Ornela rrallë i mbante foshnjat për më shumë se disa sekonda, gjithmonë ia kthente besës në shenjën e parë të sikletit. Shmangte oraret e banjës dhe biberonëve, i caktonte vizitat e saj strategjikisht për të përkuar me momentet kur vajzat ishin duke fjetur ose të qeta. Reagonte me një bezdi të lehtë ndaj aromave të qumështit të vjellë dhe pelenave të pista, gjithmonë me një shami të parfumuar në çantë që e çonte të hunda diskretisht. Ndërkohë, Besa vazhdonte të bënte punën e saj me të njëjtin përkushtim si gjithmonë, por Ardiani vinte re se diçka kishte ndryshuar tek ajo. Vajza e re ishte bërë më e heshtur, më pak spontane, sikur po maste çdo fjalë para se të fliste. Ai e interpretoi këtë si një përshtatje natyrale me praninë e Ornelës në shtëpi, por e vërteta ishte se Besa po vëzhgonte gjëra që e shqetësonin thellësisht, gjëra që ajo e dinte se do t'i duhej t'ia komunikonte Ardianit. Edhe pse rrezikonte të keq kuptohej ose madje të pushohej nga puna. Javët kaluan dhe prania e Ornelës në vilë u bë gjithnjë e më e vazhdueshme. Ajo vinte gjithmonë e veshur mirë, e grimuar në mënyrë perfekte, me atë ajër të dikujt që sapo kishte dalë nga një revistë mode. Sillte çanta nga dyqane të shtrenjta, dhurata për vajzat që më shumë dukeshin si sende dekorimi se sa lodra funksionale, arush pellushi gjigant që qëndronin vetëm për të zbukuruar dhomën. Rroba firmato që foshnjat do t'i vishnin vetëm një herë para se të rriteshin, mobile të sofistikuara që bënin më shumë zhurmë se vetë trinjakët.
Ardiani falenderonte çdo gjest duke e interpretuar atë si një shfaqje dashurie dhe angazhimi, por Besa vëzhgonte gjithçka me një shtrëngim në gjoks që rritej çdo ditë. Kujdestarja kishte mësuar që herët t'i lexonte njerëzit, një aftësi e zhvilluar në një qytet të vogël ku të gjithë e njohin njëri tjetrin dhe nuk ka vend për maska afatgjata. Në puk, kur dikush shtirej siç nuk ishte, farsa zgjaste pak, sepse bashkëjetesa e përditshme e ekspozon të vërtetën përfundimisht. Dhe pikërisht këtë po shihte Besa të ndodhte me Ornelën. Konsulentja e imazhit ishte e përsosur kur e dinte se po vëzhgohej, kur Ardiani ishte afër ose kur kishte celularin në dorë duke regjistruar momente për rrjetet sociale. Por në intervale, kur mendonte se askush nuk I kushtonte vëmendje, maska e saj rëshiste. Besa shihte mënyrën se si Ornela I shikonte vajzat, jo me butësi, por me një lloj tolerance të sforcuar, si dikush që shikon një mobilje jashtë vendit që duhet riorganizuar në të ardhmen. Ishte një pasdite e së martës kur Besa dëshmoi një skenë që e la veçanërisht të shqetësuar. Ornela ishte në sallon me Ardianin duke biseduar për mundësinë e rinovimit të vilës për t'i dhënë një prekje më moderne dekorit. Ajo fliste me gjallëri për tendencat e dizajnit, se si shtëpia kishte potencial, por kishte nevojë për rregullime për t'u bërë vërtet mahnitse. Ardiani dëgjonte me interes, I lumtur që kishte dikë që interesohej për ato detaje, dikë që donte ta bënte atë shtëpi një vatër edhe më të mirë. Por kur Sofia filloi të qante në dhomë, një e qarë që shpejt u shndërrua në korë kur Helena dhe Alice e shoqëruan, Ornela bëri një grimas bezdje që u përpoq ta fshite shpejt, por jo para se Besa ta vinte re. Kujdestarja ishte në kuzhinë duke përgatitur biberonët dhe pa përmes pasqyrimit të derës së xhamit momentin e saktë kur Ornela mbylli syt me padurim, mori frym thellë dhe murmuriti diçka që Besa nuk arriti ta dëgjonte plotësisht, por që përfshinte fjalën foshnja dhe ndonjë referencë për shurm. Besa u ngjit me vrap në dhomë, siç bënte gjithmonë, dhe I gjeti të tre vajzat duke qarë në krevat, me gjas të zgjuara nga ndonjë ëndër e keqe ose thjesht duke kërkuar vëmendje. Ajo mori Helenën së pari, pastaj Alice, duke I balancuar të dyja në krah ndërsa këndonte me zë të ulët dhe përdori këmbën për të lëkundur krevatin e Sofis derisa e vogla u qetësua. Brenda pak minutash, e qara I la vendin buzëqeshjeve me jarg dhe britmave të gëzimit, ajo zhurma e këndshme që bëjnë foshnjat kur janë të lumtura. Ishte në këtë moment që Ornela u shfaq në derën e dhomës, me celularin në dorë, duke filmuar skenën. Çfarë kujdestare e mrekullueshme që je, Besa, tha me entuziazëm, vajzat kanë shumë fat që të kanë ty, dhe shiko si heshtin kur vjen ti, e pabesueshme. Ardiani u shfaq menjëherë pas saj duke buzëqeshur krenar dhe Besa ndjeu një siklet të çuditshëm kur kuptoi se po filmohej pa u njoftuar, e shndërruar në një personazh të narrativës që Ornela ndërtonte në rrjetet sociale. Më vonë atë natë, pasi Ornela u largua dhe vajzat më në fund fjetën, Besa ishte në kuzhinë duke larë biberonët kur hyri Ardiani. Ai ishte në humor të mirë, duke fishkëllyer lehtë dhe shërbeu një gotë ujë ndërsa komentonte planet e rinovimit që Ornela kishte sugjeruar. Besa dëgjoi gjithçka në heshtje, duke fshirë çdo biberon me vëmendje, por brenda saj ndjente një vorbull mendimesh. A duhet të thoshte diçka? Apo shihte gjëra aty ku nuk kishte asgjë? Në fund të fundit, Ornela kur nuk kishte qenë mos respektuese drejt për drejt, kur nuk kishte bërë asgjë të rëndë. Vetëm tregonte një mosinteresim delikat që ndoshta ishte thjesht ndrojtje ose vështirësi për t'u përshtatur me një rutinë me foshnja. Por disa ditë më vonë, Besa dëshmoi diçka që nuk mund ta injoronte më. Ishte një e njëjtë mbrëma dhe Ardiani kishte dalë për një darkë të rëndësishme biznesi. Ornela kishte qëndruar në vilë, duke thënë se donte të përfitonte për të kaluar më shumë kohë me vajzat, për të krijuar lidhje pa praninë e tij. Besës ju duk një shenjë e mirë, mendoi se ndoshta po tregoi e padrejt në gjykimet e saj. Por kur u ngjit në dhomë për të marrë një pelen që e kishte harruar, dëgjoi Ornelën duke folur në telefon në verandë. Zëri I konsulentes së imazhit ishte krejtësisht I ndryshëm nga toni I ëmbël që përdorte pranë Ardianit, kishte një ashpërsi aty që Besa nuk e kishte dëgjuar kurrë më parë. Nuk arriti të dëgjonte bisedën e plotë sepse nuk donte të dukej sikur po përgjonte, por fjalitë e pakta që I arritën në vesh ishin të mjaftueshme për t'i bërë zemrën të rritë fort nga shqetësimi. Ornela fliste për të duruar edhe pak, për të arritur më në fund të zyrtarizonte marrëdhënien dhe pastaj të mund të bënte ndryshimet e nevojshme. Përmendi diçka për pasurinë, për vendodhjen e privilegjuar të vilës, për potencialin e rishitjes nëse do të ishte e nevojshme në të ardhmen.
Dhe kur personi në anën tjetër të linjës me sa duket pyeti për fëmijët, Ornela qeshi në një mënyrë të ftohtë dhe u përgjigj se ky ishte një problem i përkohshëm, se fëmijët rriten shpejt dhe se ka konvikte të shkëlqyera në Tiranë. Vende ku vajzat do të ishin të mirë kujdesura, ndërsa ajo dhe Ardiani më në fund mund të kishin privatësi dhe liri. Besa ndjeu këmbët t'i dridheshin. Konvikt? Trinjaket ishin vetëm disa muajshe, dhe ajo grua tashmë po planifikonte të hiqte qafe ato. Kujdestarja zbriti shkallët me duar që i dridheshin, duke u përpjekur të përpunonte atë që sapo kishte dëgjuar. A e kishte interpretuar gabim? Apo nxirrte konkluzione të nxituara nga një fragment bisede jashtë kontekstit? Por sa më shumë mendonte, aq më shumë kuptonte se kjo kishte kuptim me gjithçka që kishte vëzhguar javët e fundit. Mosinteresimi diskret, vizitat strategjike, mungesa e iniciativës për të marrë pjesë në rutinën me foshnjat, fokusi i tepruar në rinovime dhe ndryshime në shtëpi. Postimet e prodhuara me kujdes në rrjetet sociale që krijonin një imazh që nuk i përgjigjej realitetit. Ornela po luante një rol dhe po e luante mirë, por jo aq sa për të mashtruar dikë që bashkëjetonte çdo ditë në atë shtëpi dhe u kushtonte vëmendje detajeve. Besa kaloi ditë të tëra duke menduar se çfarë të bënte. Kishte frikë të fliste dhe të keq kuptohej, frikë se Ardiani do të mendonte se ishte xheloze, duke u përpjekur të sabotonte marrëdhënien e tij për interes personal. Në fund të fundit, ajo ishte vetëm punonjësja, kujdestarja e punësuar, ndërsa Ornela ishte e dashura, gruaja e zgjedhur prej tij për të qenë gruaja e ardhshme dhe nëna e vajzave. Kujt do t'i besonte ai? Por në të njëjtën kohë, Besa nuk mund të qëndronte në heshtje duke ditur se 3 fëmijë të pafajshëm mund të përfundonin duke u rritur nga dikush që nuk i donte vërtet, që i shihte si një pengesë për t'u anashkaluar. Trinjaket ishin bërë kaq të rëndësishme për të, kaq thelbësore, saqë ideja për t'i parë të palumtura në të ardhmen ishte e padurueshme. Ishte një pasdite të diele, kur Ardiani ishte në verandë duke punuar në laptop dhe Ornela kishte dalë për një takim, që Besa më në fund mblodhi guximin. Ajo sapo i kishte vënë vajzat në gjumë pas drekës dhe zbriti duke gjetur shefin e saj të përqendruar në tabela dhe dokumente. Zoti Ardian, mund të flas me ju një minutë? Zëri i saj doli më i dridhur se çdo të donte dhe ai ngriti syt nga kompjuteri me një buzëqeshje të shpërqendruar. Sigurisht, Besa, fol, a është gjithçka në rregull me vajzat? Ajo konfirmoi se po, se foshnjat ishin shumë mirë, por se duhej të bisedonte për një çështje tjetër, diçka që e shqetësonte prej ditësh. Ardiani mbylli laptopin dhe i kushtoi vëmendje të plot asaj, dhe Besa ndjeu zemrën t'i rrite më shpejt. Filloi të fliste në mënyrë të përgjithshme, duke thënë se vinte re se ai ishte shumë i lumtur me Ornelën, se ishte mirë ta shihte duke buzëqeshur përsëri, por se do të donte të ndante disa vëzhgime që kishte bërë. U përpoq t'i zgjidhte fjalët me kujdes, nuk donte të tingëllonte akuzuese apo ziliqare, por sa më shumë fliste, aq më shumë vinte re se shpreha e Ardianit po ndryshonte. Ai kaloi nga i vëmendshëm në i hutuar në i bezdisur, dhe kur ajo më në fund përmendi bisedën në telefon që kishte dëgjuar pa dashje, pa shprehjen e tij të ngurtësohej plotësisht. Ardiani qëndroi në heshtje për disa sekonda që ju dukën si një përjetësi. Kur më në fund foli, zëri i tij ishte i ftohtë, i kontrolluar, krejtësisht i ndryshëm nga toni miqësor i zakonshëm. Besa, e kuptoi që shqetësohesh për vajzat dhe të falenderoj për këtë, por mendoi se po e egzageron. Ornela po përshtatet, jo të gjithë e kanë lehtësinë natyrale me foshnjat siç e ke ti, kjo nuk do të thotë se ajo nuk interesohet. Dhe për bisedën që thua se ke dëgjuar, mund të ketë qenë për çdo gjë, ti vetë e pranove se nuk e dëgjove të gjithën, mund ta kesh kuptuar gabim. Besa u përpoq të shpjegonte më mirë, u përpoq të përshkruante shenjat e tjera që kishte vënë re, por Ardiani e ndërpreu me një gest dore që tregonte se biseda kishte mbaruar. E di që ndryshimet janë të vështira dhe ndoshta ti po ndihesh e pasigurt me mundësinë e të pasurit një grua tjetër që ndan hapësirën këtu në shtëpi, por kam nevojë të më besosh mua. Të besosh në zgjedhjet e mia. Ornela është personi i duhur për mua dhe për vajzat, jam i sigurt për këtë. Kujdestarja ndjeu lotët t'i digjnin në sy, por nuk i la të binin. Vetëm tundi kokën në shenjë pajtimi, kërkoi falje që e kishte bezdisur dhe u kthye brenda në shtëpi, duke ndier një peshë të madhe në gjoks. Ardiani mbeti në verandë duke parë detin, duke u përpjekur të binte veten se kishte bërë gjën e duhur, se Besa ishte thjesht tepër mbrojtëse ose ndoshta edhe ndjente xhelozi për vëmendjen që ai po i jepte një personi tjetër. Por një farë dyshimi ishte mbjell, sado që ai përpiqej ta injoronte.
Në ditët në vijim, tensioni në shtëpi ishte i prekshëm. Besa vazhdonte të bënte punën e saj me të njëjtin përkushtim, por shmangte bisedat e panevojshme me Ardianin, duke u kufizuar në atë që ishte rreptësisht profesionale. Ai nga ana e tij vëzhgonte Ornelën me më shumë vëmendje, duke u përpjekur të gjente shenja që konfirmonin ose hidhnin poshtë atë që kujdestarja kishte thënë, por e dashura e tij ishte tepër e kujdesshme për të rrëshitur para tij. Ajo vazhdonte të ishte gruaja e përsosur, e vëmendshme, e dashur, gjithmonë me fjalët e duhura në majë të gjuhës, gjithmonë duke bërë kujdes të postonte foto me vajzat. Gjithmonë duke ndërtuar atë imazh të përsosur të njerëzës së ardhshme të përkushtuar. Por Ornela e kuptoi se diçka kishte ndryshuar. Ajo vuri re se Ardiani ishte më vëzhgues, se bënte pyetje të ndryshme, se testonte reagimet e saj në mënyra delikate. Dhe dyshoi menjëherë se kush mund t'i kishte mbjellë dyshime në kokën e tij. Marrëdhënia mes Ornelës dhe Besës, që tashmë ishte formalisht e sjellshme por e ftohtë, u bë edhe më e tensionuar. Konsulentja e imazhit filloi të bënte komente delikate për kujdestaren, duke sugjeruar se ndoshta ishte koha të punësojë dikush më profesional, më i përgatitur, dikush me formim teknik të përshtatshëm. Thonte se nuk kishte asgjë të keqe me Besën, por se vajzat meritonin më të mirën dhe se një person nga provinca, pa kurse të specializuara, ndoshta nuk ishte zgjedhja ideale afatgjallë. Ardiani i dëgjonte këto sugjerime me një siklet në rritje. Një pjesë e tij e dinte se Besa ishte e pasvendësueshme, se asnjë profesioniste me certifikata nuk do të bënte për dashurinë e vajzave atë që bënte ajo. Por një pjesë tjetër, ajo pjesë e pasigurt dhe nevojtare që kishte frikë të mbetej përsëri vetëm, donte të besonte tek Ornela, donte të besonte se gruaja pranë tij vërtet interesohej për të dhe për vajzat e tij. Kjo ndarje e brendshme e bënte nervoz, të hutuar, dhe ai filloi të distancohej pak nga të dyja gratë, duke u zhytur në punë si një formë për t'i shpëtuar tensioneve shtëpiake. Ishte në këtë klim të rëndë që mbërriti muaji dhjetor. Durrësi u mbush me dekorime krishtlindjesh, rrugët e lagjes ku ndodhej vila morën drita shumë ngjyrshe, dhe qendra tregtare Teg ngriti një pemë gjigante që mund të shihej nga larg. Ardianit i kishte pëlqyer gjithmonë kjo periudhë e vitit, por për herë të parë që kur kishin lindur vajzat, ndihej i ndarë se si të festonte. Ornela sugjeroi një udhëtim, tha se do të ishte e mrekullueshme të kalonin krishtlindjet në ndonjë resort, larg qytetit, vetëm ata të dy, se mund t'i linin trinjaket me Besën dhe një infermiere kujdestare. Ideja i shkaktoi një shtrëngim në stomak Ardianit. T'i linte vajzat në krishtlindjet e tyre të para? E pamundur. Ai e refuzoi sugjerimin në një mënyrë më të ashpër se ç'kishte ndërmend, dhe pa një shkëndij irritimi të kalonte në fytyrën e Ornelës, para se ajo të rikompozonte shprehjen dhe të thoshte se kishte qenë vetëm një ide. Se e rëndësishme ishte që ata të qëndronin bashkë. Besa nga ana e saj e përgatiti shtëpinë për krishtlindje me të njëjtën dashuri që vinte në gjithçka. Ngriti një pemë të vogël në dhomën e vajzave, me zbukurime të lehta dhe të sigurta që ato mund t'i preknin pa rrezik. Bleu kurora të thjeshta për të dekoruar sallonin dhe bëri kujdes të përgatiste petulla dhe revani, ëmbëlsira që nëna e saj i bënte gjithmonë në puk në këtë kohë. Aroma e kanellës dhe arës së kokosit mbushi vilën, duke sjellë një atmosferë mikpritëse që kontrastonte me tensionin emocional që rrinte pezull në ajër. Ardiani e vlerësonte çdo gjest, çdo detaj, por nuk arrinte ta shprehte mirënjohjen e tij ashtu siç do të donte, sepse ndjente se çdo njohje e dhënë Besës do të interpretohej nga Ornela si një fyerje. Po të ishit në vendin e Ardianit, a do t'i kishit besuar Besës që në fillim apo edhe ju do të kishit dyshime për qëllimet e saj? Na tregoni në komente. Java para krishtlindjeve ishte veçanërisht e vështirë. Ornela intensifikoi praninë e saj në shtëpi, duke kaluar ditë të tëra aty, sikur po shënonte territorin. Ajo u përfshi në organizimin e darkës, duke telefonuar shërbime të shtrenjta catering dhe duke sugjeruar një darkë formale me miq dhe ortak të Ardianit, një festë që do të ishte më shumë një event social sesa një moment familjar intim. Ardiani pranoi fillimisht duke menduar se do të ishte mirë të forconte lidhjet me njerëz të rëndësishëm dhe të prezantonte zyrtarisht Ornelën si gruan e tij të ardhshme, por ndërsa data afrohej, ndjente një siklet në rritje me idenë e shndërrimit të krishtlindjeve të para të vajzave në një event korporativ. Ishte atëherë që ndodhi incidenti që bëri gjithçka të fillonte të shembej. Pas ditën e 23 dhjetorit, Ardiani mbërriti në shtëpi më herët se zakonisht, duke dashur të kontrollonte përgatitjet e fundit për darkën e ditës së nesërme. Kur hyri nga dera e pasme, duke ardhur nga garazhi, dëgjoi zëra të lartë që vinin nga salloni.
Ai ndaloi në korridor, i fshehur pas murit, dhe njohu zërin e Ornelës në telefon, në një ton që nuk e kishte dëgjuar kur më parë. Ajo po fliste me dikë për vilën, për vlerat e tregut, për potencialin e vlerësimit të pronës në vitet e ardhshme. E përshkruante pronën si një investim të shkëlqyer, komentonte për mundësinë e shndërrimit të një pjese të shtëpisë në një pikë tregtare ose madje edhe shitjen e gjithçkaje dhe blerjen e diçkaje më të vogël, më praktike, më të përshtatshme për një çift pa kaq shumë përgjegjësi familjare. Ardianit i ngriu gjaku në vena. Qëndroi aty duke dëgjuar çdo fjalë, çdo zbulim që konfirmonte gjithçka që Besa ishte përpjekur t'ia thoshte. Ornela fliste për të sikur të ishte një projekt financiar, një mundësi biznesi, i përshkruante trinjaket si komplikime që duheshin menaxhuar, përmendte konvikte, dado me kohë të plotë. Çdo zgjidhje që do të minimizonte praninë e fëmijëve në përditshmëri. Personi në anën tjetër të linjës, me sa duket një bashkëpunëtor ose këshilltar, pyeste nëse Ardiani ishte vërtet i përkushtuar në marrëdhënie, dhe Ornela qeshi në një mënyrë që ia theu zemrën. Ai është nevojtar, është i dëshpëruar për shoqëri, për dikë që të marrë rolin e nënës së vajzave, ishte e lehtë ta bindja se jam personi ideal, mjafton të vazhdoj të luaj rolin edhe pak derisa të zyrtarizojmë gjithçka. Pastaj bëhet shumë më e lehtë të bëj ndryshimet që dua. Ardiani mbështeti dorën në mur, duke u përpjekur të kontrollonte frymëmarrjen, duke u përpjekur të përpunonte atë që sapo kishte zbuluar. Të gjitha dyshimet që i kishte shtyrë në fund të mendjes u kthyen me forcë të plotë. Vëzhgimet e Besës, detajet e çuditshme që i kishte injoruar, shenjat që kishte zgjedhur të mos i shite nga frika se mos mbetej përsëri vetëm. Gjithçka kishte kuptim tani dhe qartësia ishte e dhimbshme, poshtëruese, revoltuese. Ai ishte manipuluar, përdorur, mashtruar nga dikush tek i cili kishte depozituar besim dhe shpresë. Akoma më keq, pothuajse kishte dorëzuar vajzat e tij, 3 vajzat e tij të pafajshme, në duart e një personi që nuk ndjente asgjë për to përveç bezdisë dhe leverdisë. Në vend që të hynte në sallon dhe ta konfrontonte Ornelën menjëherë, Ardiani doli në heshtje nga e njëjta derë nga kishte hyrë. U ul në makinë në garazh, duart i dridheshin në timon, truri funksiononte me shpejtësi maksimale. Duhej të ishte absolutisht i sigurt para se të vepronte, i duheshin prova konkrete që nuk linin vend për dyshime apo manipulime. Ishte atëherë që një ide filloi të formohej në kokën e tij, një ide që përfshinte verifikimin e sjelljes së Ornelës kur ajo vërtet besonte se askush nuk po e shikonte, kur nuk kishte audiencë për të luajtur rolin. Ai mori celularin dhe i telefonoi Gencit, ortakut dhe mikut të tij të besuar, atij që i kishte sugjeruar punësimin e një kujdestareje muaj më parë dhe që gjithmonë kishte qenë i sinqert me të, edhe kur e vërteta dhembte. Genci u përgjigj në zilën e dytë dhe Ardiani shkoi drejt në temë. Kam nevojë për një favor urgjent dhe nuk mund t'i shpjegoj të gjitha detajet tani, por të besoj ty, e di që nuk do të më pyesësh më shumë se ç'duhet. Genci pranoi pa hezituar, kështu ishte misia mes tyre, e bazuar në besimin e ndërtuar gjatë dekadave. Ardiani shpjegoi se kishte nevojë të instalonte kamera diskrete në vilë, pajisje të vogla që mund të lidheshin me celularin e tij dhe të transmetonin imazhe në kohë reale. Genci njihte një specialist në sigurinë elektronike, diskret dhe efikas, dhe premtoi se do ta zgjidhte gjithçka deri në fund të asaj pasditeje. Kamerat do të instaloheshin si pjesë e një mirëmbajtjeje të supozuar të sistemit të ajrit të kondicionuar, askush nuk do të dyshonte, dhe do të pozicionoheshin në pika strategjike që mbulonin sallonin, kuzhinën, korridoret dhe veçanërisht dhomën e vajzave. Kur Ardiani më në fund u kthye brenda në shtëpi, Ornela ishte në sallon sikur të mos kishte ndodhur asgjë, duke buzëqeshur ëmbël dhe duke e pyetur si e kishte kaluar ditën. Ai u shtir si normal, u përgjigj në mënyrë automatike dhe vëzhgoi çdo gjest të saj me sy krejtësisht të rinj. Pa falsitetin në buzëqeshje, ftohtësinë e maskuar si dashuri, manipulimin e fshehur pas fjalëve të ëmbla. Dhe ndiu një zemërim të shurdhër të rritej brenda gjoksit, një zemërim me veten që kishte qenë kaq i verbër, kaq i dëshpëruar, kaq i gatshëm të besonte në gënjeshtra të përshtatshme. Atë natë, pasi Ornela u largua dhe vajzat ishin duke fjetur, Ardiani kërkoi Besën. E gjeti në kuzhinë, si gjithmonë, duke larë biberonët dhe duke organizuar gjithçka për ditën tjetër. Ai ndaloi në derë, duke vëzhguar atë vajzë të re që ishte përpjekur ta mbronte atë dhe vajzat e tij, atë vajzë të re që ai e kishte injoruar dhe nuk e kishte besuar nga frika për t'u përballur me të vërtetën. Besa e vuri re praninë e tij dhe u kthye, syt ende mbanin trishtimin e refuzimit që kishte pësuar ditë më parë.
Ardiani nuk dinte çfarë të thoshte, fjalët dukeshin të pamjaftueshme, por arriti të murmuriste një kërkesë faljeje që ajo e pranoi me një tundje koke, pa mëri, vetëm me lehtësimin e dikujt që më në fund ishte dëgjuar. Ai nuk i tregoi për kamerat, nuk i tregoi për planin që po thurte, por i premtoi vetes se do ta rregullonte atë gabim, se do t'i mbronte vajzat e tij nga dikush që donte vetëm t'i dëmtonte. Dhe se do të bënte drejtësi për personin që vërtet e meritonte të ishte aty. Mëngjesi i 24 dhjetorit zbardhi me një qiell blu të përsosur mbi Durrës, ai lloj dite kur dielli shkëlqen fort, por flladi i detit e bën gjithçka të durueshme. I gjithë qyteti përgatitej për pragun e Krishtlindjeve, me familje që vraponin në tregje në kërkim të përbërësve të fundit, fëmijë të paduruar për ardhjen e babagjyshit. Dhe një energji të veçantë në ajër që vetëm kjo periudhë e vitit arrin ta krijojë. Në vilën buz detit, megjithatë, atmosfera ishte e një tensioni të maskuar si normalitet. Ardiani u zgjua herët, më herët se zakonisht, me zemrën që i rrite fort dhe një plan në kokë që e bënte nervoz dhe të vendosur në të njëjtën kohë. Teknikët e Gencit kishin bërë një punë të përsosur pas ditën e mëparshme. Kamerat ishin të vogla, praktikisht të padukshme, të instaluara strategjikisht në korniza pikturash, në sistemin e zërit të sallonit, në një vazo dekorative në korridor, dhe të maskuara në detektorët e tymit që tashmë ekzistonin në dhomën e vajzave. Gjithçka ishte e lidhur me celularin e Ardianit përmes një aplikacioni që lejonte shikimin në kohë reale, me mundësinë për të regjistruar nëse ishte e nevojshme. Ai e kishte testuar sistemin gjatë natës, kur të gjithë flinin dhe mbeti i impresionuar nga cilësia e imazheve dhe e zërit. Ishte shqetësuese të kishe shtëpinë tënde në vëzhgim, por i duhej kjo, i duheshin prova konkrete të asaj që Ornela ishte vërtet kur maskat binin. Plani ishte i thjeshtë, por kërkonte aktrim bindës. Ardiani do të shtirej sikur merrte një telefonat urgjente nga një klient i rëndësishëm, një investitor ndërkombëtar që ishte kalimti në Durrës dhe duhej të mbyllte një marrëveshje para se të udhëtonte. Do të ishte një mundësi e pashmangshme, lloji i situatës që do të justifikonte daljen në prag të Krishtlindjeve, kalimin e natës jashtë, kthimin vetëm të nesërmen. Ornela nuk duhej të dyshonte, dhe për këtë ai duhej ta shiste mirë historinë, të tregonte zhgënjim që i duhej të punonte në një datë kaq të rëndësishme, por edhe entuziazëm për mundësinë e biznesit. Ai e provoi mendërisht disa herë, duke u përgatitur për çdo reagim të mundshëm të saj. Mëngjesi ishte i tensionuar për Ardianin, megjithse përpiqej të dukej i natyrshëm. Besa përgatiti petulla me mjalt, kafe të freskët dhe lëng portokalli, duke i shërbyer të gjitha me dashurinë e zakonshme. Trinjaket ishin në karriget e tyre të ushqimit që Ornela i kishte blerë, por rrallë i shihte duke u përdorur, duke luajtur me copa bananeje që Besa u alinte në dispozicion. Helena bënte jarg dhe qeshte, Alice vëzhgonte gjithçka me kuriozitet të përqendruar, dhe Sofia përpiqej të kapte copat me duart e saj të vogla e të shëndosha, duke u frustruar kur nuk ja dilte. Ishte një skenë normaliteti shtëpiak që ja shtrëngonte zemrën Ardianit kur mendonte se çfarë mund të kishte ndodhur nëse ai vërtet do t'i kishte dorëzuar ato fëmijë të pafajshëm në duart e gabuara. Ornela mbërriti rreth orës 10 të mëngjesit, rrezatuese si gjithmonë, duke sjellë më shumë çanta me dhurata dhe duke folur me gjallëri për darkën që kishte porositur nga një restorant i famshëm. Ajo kishte veshur një fustan të bardhë linoje, flokët e lëshuar dhe të parfumuar, thonjt e bërë. Çdo detaj i planifikuar me kujdes për të krijuar imazhin e përsosur të dashurës së dashuruar që festonte Krishtlindjet e para me familjen e partnerit. Ardiani e përshëndeti me një puthje në faqe, duke ndier stomakun t'i përdridhej teksa sforconte atë intimitet me dikë që tani e dinte se ishte një mashtruese. Ajo nuk vuri re asgjë të ndryshme, tepër e sigurt në aktrimin e saj për të kuptuar se ai e kishte zbuluar të vërtetën. Ishte menjëherë pas drekës që Ardiani inskenoi telefonatën. Ai ishte në sallon me Ornelën, duke u shtirur sikur po kontrollonte emailet në laptop, kur celulari i ra. Ishte Genci, duke ndjekur skenarin e rënë dakord. Ardiani u përgjigj me entuziazëm, dëgjoi për disa sekonda dhe pastaj filloi të reagonte me një përzierje habie dhe eksitimi. Vërtet? Ai është këtu në Durrës tani? Por është prag Krishtlindjesh, kisha planifikuar të qëndroja në shtëpi. Heshtje ndërsa Genci shtirej sikur këmbëngulte në anën tjetër. Ardiani pa Ornelën me një shprehje të ndarë, duke bërë teatrin që kishte përgatitur. E dashur, doli një situatë e komplikuar, ka një investitor të rëndësishëm që është kalimti në qytet, ai do ta mbyll atë marrëveshjen për bllokun sot, përndryshe mundësia humbet.
E di që është prag Krishtlindjesh, por janë shumë para në mes, nuk mund ta lë të më ikë. Ornela reagoi pikërisht siç priste ai. Bëri një shprehje zhgënjimi të studiuar, por shpejt e rikompozoi fytyrën dhe tha se e kuptonte plotësisht se biznesi është biznes, se ajo do të qëndronte aty me vajzat dhe Besën, se nuk kishte asnjë problem. Ardiani vazhdoi inskenimin, duke u shtirur sikur negocionte në telefon, duke pyetur nëse nuk mund të shtyej, por përfundimisht duke rënë dakord me ngurrim. E mbylli telefonin dhe pa Ornelën me një faj të sajuar. Do të më duhet të shkoj tani, djali është në një hotel afër aeroportit, do të bëj mbledhjen atje dhe pastaj niset në mesnatë. Me gjas do të më duhet të qëndroj atje deri herët në mëngjes, ky lloj negocimi nuk zgjidhet në një orë. Ajo afrua, e përqafoi me dashuri dhe tha se gjithçka ishte në rregull, se më e rëndësishmja ishte që ata do të kishin Krishtlindjet bashkë të nesërmen, se ajo do të kujdesej për gjithçka në mungesën e tij. Ardiani u ngjit në dhomë dhe përgatiti një valixhe të vogël, duke vendosur disa rroba dhe sende personale për t'i dhënë besueshmëri historisë. Zbriti dhe u përshëndet me vajzat, duke i puthur secilën prej tyre me një shtrëngim në zemër, duke ditur se ajo natë do të ishte definitive në një mënyrë apo tjetër. U përshëndet edhe me Besën, e cila e pa në sy me një mirëkuptim të heshtur që e bëri të kuptonte se ajo e dinte që diçka po ndodhte, edhe pa e kuptuar saktësisht se çfarë. Në fund, puthi Ornelën në derë, premtoi se do të kthehej sa më shpejt dhe doli nga garazhi me valixhen në dorë. Por në vend që të shkonte në aeroport, Ardiani udhëtoi vetëm disa blloqe dhe hyri në një hotel diskret në lagjen e plazhit, ku kishte bërë një rezervim natën e mëparshme duke përdorur një emër të rrem. Dhoma ishte e thjeshtë por e rehatshme, me një krevat doppio, një televizor të vjetër dhe një dritare me pamje nga rruga e zhurmshme. Ai hodhi valixhen në dy sheme, u ul në krevat dhe mori celularin me duar që i dridheshin lehtë. Hapi aplikacionin e kamerave dhe pa ekranin të ndarë në disa katror të vegjël, secili duke treguar një dhomë të ndryshme të vilës. Në sallon, Ornela bisedonte me Besën për përgatitjet e darkës. Në dhomë, trinjaket flinin të qeta në krevat, të treja të përqafuara me njëra tjetrën siç bënin gjithmonë. Gjithçka dukej normale, e përditshme, dhe për një moment Ardiani pyeti veten nëse nuk po tregohej paranojak, nëse nuk kishte krijuar një situatë të panevojshme bazuar në dyshime të egzageruara. Por ndërsa orët kalonin dhe dielli filloi të perëndonte mbi Durrës, duke pikturuar qiellin me nuanca portokalli dhe roz që hynin nga dritarja e dhomës, sjellja e Ornelës filloi të ndryshonte. Ardiani shihte gjithçka përmes ekranit të vogël të celularit dhe çdo skenë që shpalosej konfirmonte frikën e tij më të keqe. Së pari ishte qëndrimi trupor. Sapo Besa u ngjit për t'u kujdesur për vajzat që ishin zgjuar nga gjumi i pasdites, Ornela u relaksua plotësisht në sallon. Hoqi këpucët dhe vendosi këmbët zbathur mbi tavolinën e mesit prej mermeri që kushtonte një pasuri, diçka që ajo kur nuk do ta bënte nëse Ardiani do të ishte i pranishëm. Hapi bodrumin e verës dhe mori një nga shishet më të shtrenjta të verës së kuqe, shërbeu një gotë bujare dhe piu ndërsa lëvizte në celular me shkujdesje të plotë. Ardiani vëzhgonte çdo lëvizje, me stomakun e mbledhur kruspull. Imazhi i të dashurës së përsosur që Ornela ndërtonte me kaq kujdes po shpërbëhej para syve të tij, i zëvendësuar nga personi i vërtet që fshihej pas maskës. Ajo i telefonoi dikujt dhe zëri i kapur nga kamerat ishte aq i qartë sa Ardiani dëgjonte çdo fjalë. Ishte i njëjti person me të cilin ajo fliste në telefonatat e mëparshme, me gjas bashkëpunëtori ose këshilltari që e ndihmonte të planifikonte gjithçka. Ornela foli se sa e lodhshme ishte të mbante farsën, se sa e paduruar ishte të zyrtarizonte marrëdhënien dhe më në fund të mund të bënte ndryshimet që donte. Përmendi vilën përsëri, vlerat absurde që vlente ai adresë, mundësinë për të bindur Ardianin ta shiste dhe të blinte diçka më të vogël pas martesës. Dhe pastaj ajo foli për vajzat dhe ishte në këtë moment që Ardiani ndjeu zemërimin t'i shpërthente brenda gjoksit. Ornela ju referua trinjakëve si tre bezdi që vetëm qajnë, tha se nuk e kuptonte si dikush mund të donte tre foshnja për një herë, se kjo ishte një makt logjistik dhe emocional. Foli për t'i futur fëmijët në konvikt sa më shpejt të ishte e mundur për të gjetur një institucion arsimor që pranonte foshnja të vogla në regjim të plot, çdo gjë që do t'i largonte nga shtëpia ditën dhe natën. Personi në anën tjetër me sa duket pyeti nëse Ardiani do të pajtohej me këtë dhe Ornela qeshi me përbuzje. Ai pajtohet me gjithçka që unë sugjeroj, është kaq nevojtar dhe i dëshpëruar sa pranon çdo ide nëse vjen e paketuar në mënyrën e duhur, mjafton të them se është për të mirën e vajzave dhe ai e gëllti.
Ardianit ju desh të bënte një përpjekje të ndërgjegjshme për të mos goditur murin e dhomës së hotelit. Poshtërimi i të qenit i manipuluar në atë mënyrë ishte pothuajse i padurueshëm, por akoma më keq ishte të dinte se kishte vënë vajzat e tij në rrezik për shkak të verbërisë së tij emocionale. Vazhdoi të shikonte, i nevojitej ta shihte gjithçka deri në fund, i nevojiteshin prova të pakundërshtueshme të karakterit të asaj gruaje. Dhe ajo që pa në orët në vijim ishte edhe më keq se ç'imagjinonte. Kur trinjakët filluan të qanin, e qara tipike e foshnjave që duan vëmendje ose janë të uritura, Ornela reagoi me irritim të hapur. Ajo bërtiti që Besa ta zgjidhte shpejt atë punë, se nuk duronte më të dëgjonte të qara, se ajo zhurmë po i shkaktonte dhimbje koke. Besa u shfaq në salon duke mbajtur Helenën në krah, duke u përpjekur të qetësonte të voglën që qante më fort se të tjerat, dhe shpjegoi me zë të qetë se vajzat ishin të shqetësuara sepse ndjenin mungesën e babait. Se foshnjat i perceptojnë mungesat edhe pa e kuptuar konceptin. Ornela rrotulloi syt në mënyrë të egzageruar dhe lëshoi komente mizore se si fëmijët e llastuar bëhen të rritur problematik, se si Besa po i prishte trinjaket me aq shumë përkëdhelje dhe vëmendje. Kujdestarja nuk u përgjigj, vetëm e mbajti Helenën më fort dhe u kthye në dhomë, por Ardiani pa lotët në sytë e saj përmes kamerës, pa dhimbjen e dikujt që i donte ato fëmijë duke u poshtëruar nga dikush që ndjente vetëm përbuzje për to. Nata e Krishtlindjeve ra mbi durrës me dritat dhe festimet e saj, dhe brenda vilës tensioni rritej çdo minutë. Ornela piu më shumë verë, u bë gjithnjë e më e shpenguar dhe filloi të ecte nëpër shtëpi sikur të ishte tashmë pronare e gjithçkaje, duke hapur dollap, duke prekur gjërat personale të Ardianit. Duke komentuar në telefon për ndryshimet që do të bënte sapo të martohej. Ajo hyri në zyrën e tij, u ul në karrigen prej lëkure dhe filloi të rëmonte në sirtar, duke kërkuar dokumente pronësie, kontrata, ekstrakte bankare. Ardiani vëzhgonte gjithçka me një përzierje zemërimi dhe mosbesimi, duke kuptuar se ajo grua nuk kishte kufi, se ishte e gatshme të bënte çdo gjë për të arritur atë që donte. Por momenti që e bëri Ardianin të nisej me vrap nga hoteli ndodhi rreth orës 11 të natës. Trinjaket po qanin përsëri dhe Ornela humbi plotësisht toruan. Ajo u ngjit në dhomën e vajzave, ku Besa përpiqej t'i qetësonte të treja në të njëjtën kohë dhe filloi të bërtiste. Tha se ishte ngopur me këtë situatë, se nuk duronte më të shtirej sikur i pëlqenin fëmijët, se ato tre foshnja ishin gabimi më i keq që Ardiani kishte bërë në jetë. Tha se sapo të martohej me të, do t'i vinte vajzat në një konvikt dhe kaq, problemi i zgjidhur. Besa u përpoq t'i mbronte foshnjat duke u vendosur fjalë për fjalë mes Ornelës dhe krevateve dhe konsulentja e imazhit u afrua në mënyrë kërcënuese, duke thënë se edhe kujdestarja do të pushohej nga puna sa më shpejt të ishte e mundur. Se nuk kishte vend në atë shtëpi për dikë që vinte në dyshim vendimet e saj. Ishte kur pa Ornelën t'i afrohej Besës në mënyrë frikësuese, me njërin nga trinjaket në krahët e kujdestares duke qarë e frikësuar, që Ardiani nuk duroi më. E mbylli celularin, mori çelsat e makinës dhe doli me vrap nga hoteli. Udhëtoi nëpër rrugët e Durrësit sikur më parë, duke kaluar semaforët e verdh, duke shpejtuar në rrugë të shkreta të ndriçuara nga dekorimet e Krishtlindjeve, zemra i rritë aq fort sa dukej se do t'i shpërthente. Imazhet e kamerave nuk i hiqeshin nga koka, pamja e vajzave të tij duke u përbuzur, e Besës duke u poshtëruar, e shtëpisë së tij duke u pushtuar nga dikush që donte vetëm të shkatëronte gjithçka që ai kishte ndërtuar. Mbërriti në vilë në më pak se 15 minuta, e parkoi makinën si të ishte në garazh dhe hyri nga dera e përparme me aq forcë sa doreza goditi murin. Zhurma bëri jehon nëpër shtëpi dhe Ornela u shfaq në krye të shkallëve me një shprehje habie që shpejt u përpoq ta shndërronte në një gëzim të shtirur. Ardian, i dashur, çfarë ndodhi? Mendova se do të qëndroje deri nesër, pati ndonjë problem me mbledhjen? Ai nuk u përgjigj, vetëm u ngjit shkallëve me hapa të rëndë dhe të vendosur, kaloi pranë saj pa e parë dhe shkoi drejt në dhomën e vajzave. Gjeti Besën të ulur në dy sheme, ende me Helenën në krah, Alice dhe Sofia në krevate duke qarë lehtë, dhe fytyra e kujdestares e njollosur nga lotët. Skena ia theu zemrën në një mënyrë që asnjë zbulim financiar nuk mund ta bënte. Ardiani mori Helenën nga krahët e Besës me delikatesë, i puthi ballin vajzës dhe murmuriti fjalë ngushëllimi. Pastaj u kthye nga Ornela, e cila ishte shfaqur në derën e dhomës me një shprehje të hutuar, ende duke u përpjekur të kuptonte se çfarë po ndodhte. Zëri i tij doli i qetë, i kontrolluar, gjë që ishte edhe më e frikshme se sikur të ishte duke bërtitur. Pashi gjithçka, Ornela.
Çdo fjalë që the, çdo gjest që bëre kur mendoje se askush nuk po të shikonte. Ajo u zbe menjëherë, maska i ra aq shpejt sa ishte pothuajse komike. Ardiani nxori celularin nga xhepi dhe i tregoi aplikacionin e kamerave, imazhet e regjistruara, provat e pakundërshtueshme të asaj që ajo ishte vërtet. Heshtja që pasoi ishte shurdhuese. Ornela u përpoq të mohonte, u përpoq të thoshte se ai po interpretonte gjithçka gabim, por Ardiani e ndërpreu duke i treguar video specifike, duke riprodhuar audio të bisedave që ajo kishte pasur në telefon. Ndërsa provat grumbulloheshin, ajo e kuptoi se nuk kishte si të shpëtonte, se ishte kapur në flagrancë dhe diçka ndryshoi në shprehjen e saj. Gruaja e ëmbël dhe e dashur u zhduk plotësisht, e zëvendësuar nga dikush i ftohtë dhe llogaritës që më në fund tregonte fytyrën e saj të vërtetë. Ajo qeshi me hidhërim dhe pranoi gjithçka pa turp. Po, ishte aty për parat, për vilën, për statusin. Po, kur nuk i kishte dashur 3 foshnja që vetëm qanin dhe i prishnin planet. Po, Ardiani ishte një objektiv i lehtë, një baba i dëshpëruar dhe i vetmuar që besoi gjithçka që ajo tha sepse donte të besonte. Fjalët e saj ishin si thika, secila e projektuar për të lënduar, për të poshtëruar, për ta bërë Ardianin të ndiej i vogël dhe patetik. Ajo tha se ai ishte një burr i dështuar emocionalisht, se asnjë grua e vërtet nuk do të donte të merrte përsipër 3 fëmijë që as nuk ishin të saj. Se ai do të përfundonte vetëm duke i rritur ato vajza që do të rriteshin dhe do ta fajsonin që nuk kishin pasur një nënë të pranishme. Tha se kujdestarja ishte vetëm një punonjëse që gjithashtu do ta braktiste kur të gjente diçka më të mirë, se ai ishte naiv të mendonte se dikush do të qëndronte aty për dashuri. Çdo fjalë ishte helmuese, e llogaritur për të goditur pikërisht aty ku dhembte më shumë, dhe Ardiani ndjeu zemërimin të rritej, por e detyroi veten të ruante kontrollin. Merr gjërat e tua dhe largohu nga shtëpia ime tani, ishte gjithçka që ai tha, zëri i ulët por i prerë. Ornela ende u përpoq të argumentonte, u përpoq të thoshte se ai do të pendoj, se po bënte një gabim, por Ardiani nuk i la hapësirë për më shumë manipulime. Thiri rojen e sigurisë së kompleksit, i kërkoi ta shoqëronte zonjën deri në dalje dhe të sigurohej që ajo të merrte vetëm atë që ishte e saja. Ornela zbriti shkallët e tërbuar, duke hedhur fyerje deri në momentin e fundit, duke thënë se ai do të vdiste vetëm, se vajzat do ta urrenin, se ai kishte humbur shansin e vetëm për të pasur një familje të vërtetë. Dera u mbyll pas saj me një tingull përfundimtar, dhe heshtja që mbeti ishte e rëndë, e ngarkuar me gjithçka që kishte ndodhur atë natë të tmerrshme. Ardiani qëndroi në korridor për minuta të tëra pasi u mbyll dera, duke u përpjekur të përpunonte gjithçka që kishte ndodhur atë natë. Fjalët helmuese të Ornelës ende i bënin një hon në mendje, duke u përpjekur të hapnin plag që ai e dinte se ishin të cenueshme. A kishte të drejtë ajo? A ishte ai vërtet një rast i humbur, një baba i dëshpëruar që askush nuk do ta donte? A ishte i dënuar t'i rriste vajzat vetëm, i rrethuar vetëm nga punonjës që do të ishin aty për detyrim profesional dhe jo për dashuri të vërtetë? Mendimet toksike filluan të depërtonin, duke e bërë të vinte në dyshim gjithçka, por pastaj dëgjoi një tingull që vinte nga kati i sipërm që e solli përsëri në realitet. Ishte e qara e mbytur e besës, e përzier me të qarën e trinjakëve që ishin ende të friksuara nga gjithë rrëmuja. Ardiani u ngjit shkallëve ngadalë, çdo shkallë duke i më e rëndë se e mëparshmja, duke mbajtur jo vetëm lodhjen fizike, por edhe peshën emocionale të gjithçkaje që kishte zbuluar. Kur arriti te dera e dhomës së vajzave, gjeti një skenë që ja theu dhe ja rindërtoi zemrën në të njëjtën kohë. Besa ishte ulur në karrigen lëkundëse që e kishte sjell nga provinca, me Helenën dhe Alicën në krah, ndërsa Sofia ishte në krevat por mbante gishtin e kujdestares si një spirancë. Lotët i rridhnin nëpër fytyrën e besës pa bërë asnjë përpjekje për t'i fshehur, dhe aty kishte një dhimbje të thellë që Ardiani e dinte se ishte shkaktuar si nga poshtërimi që ajo pësoi, ashtu edhe nga dashuria e vërtetë që ndjente për fëmijët. Ai hyri në dhomë në heshtje dhe u gjunjëzua pranë karriges lëkundëse, duke u vendosur në lartësinë e syve të besës. Fjalët që donte të thoshte dukeshin të pamjaftueshme, tepër të vogla për të shprehur mirënjohjen, pendimin, admirimin që ndjente në atë moment. Besa, më fal, ishte gjithçka që arriti të thoshte fillimisht, zëri i tij i ngjirur nga emocioni. Më fal që nuk të besova kur u përpoqe të më paralajmëroje, më fal që isha i verbër, që i vura vajzat e mia në rrezik, që të lash të poshtëroheshe në këtë shtëpi. Ti kishe të drejtë për gjithçka, dhe unë isha kaq i dëshpëruar të mos mbetesha vetëm sa që zgjodha të besoja gënjeshtra në vend që të shija të vërtetën që ishte mu para syve të mi.
Besa tundi kokën duke u përpjekur të thoshte se nuk kishte asgjë për të falur, por Ardiani e ndërpreu butësisht. Ka shumë për të falur, sepse unë dyshova tek ti kur ti vetëm doje t'i mbroje këto 3 vajza që i do sikur të ishin të tua. Ndërsa unë kërkoja një nën të përsosur në festa dhe evente, tashmë kisha një këtu brenda shtëpisë, dik që kalon net të tëra me to në krah, që këndon ninulla, që njeh çdo të qarë, çdo preferencë, çdo zakon të secilës. Ti nuk je vetëm kujdestarja e vajzave të mia, Besa, ti je zemra e kësaj shtëpie, dhe unë isha një budalla i plot që nuk e kuptova këtë më parë. Lotët e Besës u shtuan, por këtë herë ishin lot lehtësimi, njohjeje, të diturit se përkushtimi i saj më në fund ishte parë dhe vlerësuar. Ardiani mori Sofin nga krevati dhe e mbajti me kujdes duke u ulur në dysheme pranë karriges lëkundëse dhe aty të katërt qëndruan për minuta të tëra në heshtje, vetëm duke i lejuar vetes të ekzistonin në atë moment të cenueshmërisë së përbashkët. Trinjaket u qetësuan pak nga pak, duke ndjerë praninë e babait dhe qetësinë që Besa gjithmonë transmetonte, dhe përfundimisht i zuri gjumi në preherat e dy të rriturve që vërtet interesoheshin për to. Ishte vetëm pasi vajzat fjetën plotësisht dhe u vendosën përsëri në krevate që Ardiani dhe Besa zbritën në kuzhinë. Ishte pothuajse mesnata e 24 dhjetorit dhe darka që Ornela kishte porositur ishte e paprekur në frigorifer, një vakt i shtrenjtë dhe i sofistikuar që asnjëri prej tyre nuk kishte dëshirë ta hante. Besa përgatiti kafe të freskët dhe ngrohu disa petulla që i kishte bërë në mëngjes dhe të dy ulën në tryezën e kuzhinës, duke ndarë një moment intimiteti të heshtur që dukej më domethënës se çdo darkë formale. Ardiani i tregoi gjithçka. Foli për kamerat, për hotelin, për çdo gjë që kishte parë dhe dëgjuar përmes ekraneve të celularit. Përshkroi ndjesinë e të pasurit, dyshimet e tij më të këqija të konfirmuara, përzierjen e zemërimit dhe poshtërimit, frikën se pothuajse kishte bërë një gabim të pakthyeshëm. Besa dëgjoi gjithçka pa e ndërprerë dhe kur ai mbaroi, ajo ndau gjithashtu vëzhgimet e saj, detajet që kishte vënë re që ditën e parë që Ornela u shfaq në vil. Foli për instinktin që kishte mësuar t'i besonte atje në Puk, se si njerëzit e provincës zhvillojnë një aftësi të veçantë për të lexuar të vërtetat pas fjalëve të bukura, sepse në fshat nuk ka vend për falsitete afatgjata. Biseda u zgjat deri në agim dhe ndërsa orët kalonin, Ardiani filloi të kuptonte gjëra për Besën që kishte qenë tepër i verbër për t'i vënë re më parë. Kuptoi inteligjencën e thellë që ajo zotëronte, një mençuri që nuk vinte nga diplomat por nga përvoja e jetës dhe vëzhgimi i vëmendshëm. Kuptoi bujarinë e vërtet në mënyrën se si fliste për vajzat, çdo anekdot, çdo arritje e vogël e festuar sikur të ishte ngjarja më e madhe në botë. Kuptoi bukurinë diskrete që ajo kishte, jo atë bukuri të ndërtuar në sallon dhe me grim, por bukurinë natyrale të dikujt që jeton në mënyrë autentike, pa pasur nevojë të shtiret si dikush tjetër. Dhe kuptoi mbi të gjitha se ajo që ndjente për të shkonte shumë përtej mirënjohjes apo admirimit profesional. Por bashkë me këtë perceptim erdhi edhe frika. Frika se mos priste dinamikën që funksiononte kaq mirë, frika se mos Besa do të interpretonte çdo deklaratë ndjenjash si ngacmim ose shfrytëzim të marrëdhënies së pushtetit mes shefit dhe punonjëses. Frika se mos humbiste jo vetëm kujdestaren e vajzave, por edhe mikeshën dhe besniken që ajo ishte bërë. Kështu Ardiani i ruajti këto ndjenja për vete, duke vendosur se më e mira ishte t'i linte gjërat të zhvilloheshin natyrshëm, pa presion, pa pritshmëri, vetëm duke lejuar kohën të tregonte rrugën e duhur për të ndjekur. Muajt që pasuan atë prag krishtlindjes të trazuar ishin të një rindërtimi të heshtur. Ardiani u zhyt kokë e këmbë në atësi në një mënyrë që nuk e kishte bërë kurrë më parë, duke marrë pjesë aktivisht në rutinën e vajzave, duke mësuar nga Besa çdo detaj se si të kujdesej për to. Duke zbuluar gëzimin e thjeshtë të qenit i pranishëm në momentet e vogla. Ai filloi të dilte nga zyra më herët, refuzonte angazhimet sociale që më parë i konsideronte të detyrueshme dhe i jepte përparësi darkave në shtëpi në vend të takimeve në restorante të shtrenjta. Vila, që për kaq shumë kohë kishte qenë vetëm një simbol i suksesit profesional, po shndërrohej në një vatër të vërtet, plot jetë, të qeshura, rëmuj të këndshme fëmijësh. Trinjaket rriteshin shpejt duke e befasuar Ardianin me arritje të reja çdo javë. Helena ishte e para që zvarritej, duke eksploruar çdo cep të shtëpisë me një kuriozitet të pashuar që i linte të gjithë në gatishmëri të vazhdueshme. Alice zhvilloi një dashuri të veçantë për muzikën, duke u qetësuar menjëherë sa herë që Besa këndonte ninullat e provincës dhe përfundimisht duke filluar të belbëzonte versionet e saj të melodive.
Sofia ishte më vëzhguesja, qëndronte me orë të tëra duke parë detin nga dritarja, e magjepsur nga lëvizja e valve, dhe kishte një mënyrë të veçantë për të buzëqeshur që shkrinte çdo zemër. Ndërsa vajzat rriteshin, Ardiani vëzhgonte edhe marrëdhënien e tyre me Besën, dhe ajo që shihte konfirmonte gjithçka që kishte kuptuar atë natë krishtlindjesh. Për trinjaket, Besa nuk ishte dadoja apo kujdestarja, ishte thjesht nëna. Ato vraponin në prerin e saj kur friksoheshin, e kërkonin kur zgjoheshin duke qarë në mesnat, përpiqeshin ta imitonin në gjithçka, nga mënyra se si mbanin lugën deri te mënyra e të kënduarit. Dhe Besa i përgjigjej kësaj dashurie me një intensitet që nuk mund të shtirej, që nuk ishte në kontratën e punës, që linte nga një vend i thellë dhe i vërtet i zemrës së saj. Ishte një fund pas diteje qershori, 6 muaj pas atij pragu krishtlindjesh, që Ardiani mori një vendim. Vajzat ishin në banjë, një rutinë që ishte bërë kaotike dhe argëtuese në të njëjtën kohë, me ujë të shpërndar në të gjithë banjën, lodra që notonin në vask dhe 3 foshnja që bërtisnin nga gëzimi ndërsa Besa përpiqej t'i lante një nga një. Ardiani ishte mbështetur në pragun e derës, duke vëzhguar skenën me një buzëqeshje në fytyrë dhe papritur ndjeu një qartësi absolute për atë që donte për të ardhmen. Nuk ishte më një njeri e përsosur që u duhej vajzave të tij, nuk ishte më dikush që i përshtatej standardit social të pritur, ishte thjesht ajo grua aty para tij, e lagur nga kokat e këmbët, duke qeshur me prapësitë e vajzave. Duke i dashur ato në mënyrë të pakushtëzuar. Ardiani nuk e planifikoi propozimin, nuk përgatiti një fjalim, nuk bleu një unas të shtrenjtë dhe as nuk organizoi një darkë romantike. Thjesht hyri në banjë, u gjunjëzua aty në dyshemen e lagur, pranë vaskës ku Helena përpiqej t'i hidhte ujë dhe foli me zemër të hapur. Besa, e di që kjo mund të duket e nxituar dhe mund të jetë që ti mendon se po ngatëroj mirënjohjen me dashurinë, por duhet të të them atë që ndjej. Ti nuk je vetëm kujdestarja e vajzave të mia, ti je nëna e tyre në çdo kuptim që vërtet ka rëndësi. Ti je personi që ato kërkojnë kur kanë nevojë për ngushëllim, zëri që i qetëson, prehti që i mbron. Dhe për mua, ti je bërë shumë më tepër se ç'e kisha imagjinuar të ishte e mundur. Ti je mikesha ime, besnikja ime, personi që më bën të dua të jem një baba më i mirë, një burr më i mirë. Martohu me mua, jo sepse kam nevojë për një punonjëse të përhershme, por sepse dua që ti të jesh familja ime e vërtet, zyrtarisht, përgjithmonë. Heshtja që pasoi u thye vetëm nga të qeshurat e trinjakëve dhe zhurma e ujit që përplasej. Besa mbeti e ngrirë, dora ende mbante një sfungjer banje, sytë e zgurdulluar nga habia dhe emocioni. Ardiani priti, zemra i rrite në mënyrë të çrregullt, duke kuptuar se ishte ekspozuar plotësisht, se kishte vënë të gjitha ndjenjat e tij në fjalë që nuk mund të tërhiqeshin. Dhe pastaj Besa filloi të qante, jo lot trishtimi por të një lumturie kaq intensive sa nuk i zinte gjoksi. Ajo lëshoi sfungjerin, fshiu duart e lagura në përparse dhe e tërhoqi Ardianin në një përqafim të ngushtë, duke ia lagur plotësisht rrobat dhe murmuriti një po të përsëritur disa herë mes dënesave të gëzimit. Trinjaket, edhe pa e kuptuar plotësisht se çfarë po ndodhte, e ndjen emocionin në ajër dhe filluan të duartrokisnin dhe të bërtisnin, duke krijuar një kor gëzimi fëmijëror që i bëri si Ardianin ashtu edhe Besën të qeshnin mes lotësh. Aty në atë banjë të rëmujshme, me ujë në dysheme dhe 3 foshnja që festonin pa e ditur arsyen, filloi zyrtarisht familja që Ardiani e kishte kërkuar në vende të gabuara, pa kuptuar se ajo tashmë ekzistonte brenda shtëpisë së tij. Duke pritur vetëm të njihej. Martesa u bë 3 muaj më vonë, në shtator, në një ceremoni të thjeshtë në vetë vilën, vetëm me miq të afërt dhe familjen e Besës që erdhi nga Puka. Nëna Merita, nëna e saj, qau gjatë gjithë celebrimit, e lumtur që shihte vajzën të arrinte jo vetëm një martesë, por edhe një familje të vërtetë. Trinjaket ishin yjet e ditës, të veshura me fustane të bardha që Besa i kishte qepur me dorë, duke u zvarritur në përkopshtin e dekoruar dhe duke vjedhur vëmendjen e të gjithë të ftuarve. Ardiani bëri kujdes që vajzat të merrnin pjesë në ceremoni, duke i mbajtur në krah ndërsa përsëriste betimet, sepse ajo nuk ishte vetëm një martesë mes 2 njerëzve, ishte zyrtarizimi i një familjeje të plotë. Një vit pas atij pragu krishtlindjesh që ndryshoi gjithçka, Vila Buz Detit ishte përsëri e dekoruar për festë. Por klima ishte krejtësisht e ndryshme. Trinjaket, tani 1 vjeç e gjysmë, vraponin nëpër shtëpi me energjinë tipike të fëmijëve të kësaj moshe, duke rrëzuar zbukurime, duke bërtitur nga gëzimi kur shihnin dritat vezulluese. Duke u përpjekur të arrinin topat me ngjyra të pemës së krishtlindjeve që Besa e kishte montuar me siguri të 2 fish.
Ardiani vëzhgonte skenën nga veranda, një gotë lëng rushi në dorë sepse kishte hequr dorë nga vera për të qenë më i pranishëm në të gjitha momentet dhe ndjente zemrën t'i mbushej me mirënjohje. Besa u shfaq pranë tij, duke sjell një tabaka me petullat tradicionale që tani ishin bërë pjesë e zakoneve të familjes. Ajo nuk vishte më uniform kujdestareje, por rroba të thjeshta dhe të rehatshme që ja lehtësonin vrapimin pas 3 fëmijëve hiperaktiv. Kishte një unas të thjesht ari në gisht, pa diamante të shtrenjta apo dizajn të sofistikuar, vetëm një unas e thjesht që përfaqësonte një angazhim të fortë. Ardiani e tërhoqi në një përqafim, duke mbështetur mjekrën në majë të kokës së saj, dhe të dy qëndruan aty duke vëzhguar Helenën, Alice dhe Sofin të luanin me zbukurimet, secila me personalitetin e saj unik tashmë të mirë përcaktuar. A e beson se ka kaluar një vit nga ajo natë? Pyeti Ardiani me zë të ulët dhe Besa tundi kokën në gjoksin e tij. Duket si një jetë tjetër, u përgjigj, një jetë në të cilën unë pothuajse bëra gabimin më të madh të ekzistencës sime. Ardiani e shtrëngoi më fort. Nuk ishte gabimi im, ishte verbëri, dëshpërim, frikë nga vetmia. Isha kaq i fiksuar të gjeja një nën të përsosur për vajzat sa nuk arrija të shija se tashmë kisha një, se tashmë isha i dashuruar me ty pa e kuptuar, se familja që kërkoja tashmë ekzistonte nën hundën time. Ata biseduan për gjithçka që kishte ndodhur që nga ai prag krishtlindjesh, se si mungesa e Ornelës kishte qenë një dhuratë, se si muajt në vijim kishin qenë të zbulimeve dhe rritjes. Ardiani pranoi se ndonjëherë ende dëgjonte fyrjet që Ornela i kishte hedhur para se të largohej, ato fjalë helmuese se ai ishte një baba i dështuar që askush nuk do ta donte. Por tani, duke parë vajzat e tij të lumtura dhe gruan që zgjodhi të ishte pranë tij jo për para apo status, por për dashuri të vërtetë, e dinte se çdo fjalë ishte një gënjeshtër e projektuar për të lënduar. Besa tregoi për pasiguritë e saj, se si kishte frikë të mos ishte e mjaftueshme për një familje të klasës së lartë. Se si ndonjëherë ndiej e huaj në evente sociale ku të gjithë kishin diploma universitare dhe ajo kishte vetëm arsimin bazë të provincës. Ardiani e bëri të premtonte se kur më nuk do të dyshonte në vlerën e saj, sepse ajo që ajo ofronte ishte shumë më e çmuar se çdo titull akademik, ishte dashuri e vërtetë, përkushtimi pa kushtëzuar. Mençuri jete që nuk mësohet në libra, por ndërtohet në përditshmëri. Helena ndërpreu momentin e prindërve duke vrapuar drejt tyre duke qarë sepse Alice i kishte marrë lodrën. Ardiani mori të voglën në krah dhe Besa shkoi të ndërmjetësonte konfliktin mes dy të tjerave dhe ai moment i thjeshtë i rutinës familjare ishte më i vlefshëm se çdo darkë gala apo event social që Ardiani frekuentonte dikur. Vila vazhdonte të ishte e madhe, bizneset vazhdonin të lulëzonin, por tani e gjithë kjo ishte vetëm skenari për atë që vërtet kishte rëndësi. Ato 3 vajza që rriteshin të lumtura dhe të dashura. Dhe një çift që kishte gjetur dashurinë në vendin më të pamundur. Në mbrëmje, pasi trinjaket më në fund fjetën të raskapitura nga loja, Ardiani dhe Besa qëndruan në verandë duke parë detin e errët të ndriçuar nga hëna. Ai mendoi për gjithçka që kishte mësuar në atë vit, se si pothuajse kishte shkatëruar jetën e tij duke qenë i verbuar nga nevoja dhe presioni social. Mendoi për Ornelën, se sa e lehtë kishte qenë të mashtrohej nga dikush që dinte saktësisht se çfarë të thoshte, dhe ndiu një përzierje zemërimi dhe mëshire. Zemërim për manipulimin, por mëshirë për dikë që jetonte një jetë kaq të zbrazët nga afeksioni i vërtetë saqë i duhej të shtirej ndjenja për të arritur përfitime materiale. Por mbi të gjitha Ardiani ndjeu mirënjohje që e kishte zbuluar farsën në kohë, që kishte pasur fatin të gjente dikë si Besa, që kishte mësuar se dashuria e vërtet nuk ekspozohet në fotot e rrjeteve sociale dhe as nuk ka nevojë për evente luksoze për t'u provuar. Dashuria e vërtet shfaqet në netët pa gjumë duke u kujdesur për foshnja të sëmura, në të qarën e ngushëlluar në mes të natës, në durimin e pafund përballë inateve dhe kokfortësive, në gëzimin e përbashkët të çdo arritjeje të vogël. Në prerin që është gjithmonë i disponueshëm, në zërin që qetëson vetëm duke ekzistuar. Trinjaket kishin fituar nënën që meritonin, jo një grua që luante një rol për interes, por dikë që i zgjodhi ato edhe para çdo formalizimi ligjor, dikë që i donte që nga dita e parë jo sepse duhet i donte, por sepse zemra e saj thjesht nuk mund të bënte ndryshe. Dhe Ardiani kishte fituar jo vetëm një grua, por një partnere të vërtet, dikë që e njihte në momentet e dobësisë dhe forcës, dikë që e sfidonte të ishte më i mirë pa e gjykuar për gabimet, dikë me të cilin mund të ishte plotësisht i cenueshëm pa frikën e refuzimit.
Vila Bus Detit vazhdonte të ishte madhështore, me 3 katet dhe kopshtet e saj të mirë mbajtura, por tani ishte e mbushur me gjëra që paraja nuk i blen, të qeshura fëmijësh që bënin jehon nëpër korridore. Ninulla të provincës të përziera me zhurmën e valëve, aromë ushqimi shtëpie të bërë me dashuri, mure të shënuara nga duar të vogla të pista me boj, lodra të shpërndara nëpër dysheme, dhe mbi të gjitha shumë dashuri. Një dashuri që nuk kishte nevojë të postojë në rrjetet sociale për të ekzistuar, që nuk kërkonte audiencë për t'u shfaqur, që thjesht ishte e qëndrueshme dhe e vërtet, ditë pas dite. Ardiani pa besën, e cila kishte fjetur e mbështetur tek ai në karrigen e verandës dhe buzëqeshi. Një vit më parë ai ishte në një dhomë hoteli duke parë jetën e tij të shembej përmes ekranit të një celulari, duke zbuluar se gruaja që mendonte se e donte ishte një farsë e plotë. Sot ishte aty, në të njëjtin vend, por në një realitet krejtësisht të ndryshëm, pranë dikujt që e donte vërtet, baba i 3 vajzave të lumtura dhe të shëndetshme, më në fund duke kuptuar se çfarë do të thoshte të kishe një familje të vërtetë. Ndonjëherë dhuratat më të mëdha vijnë të mbështjella në paketa që nuk i presim, dhe ndonjëherë personi i duhur është kaq afër sa nuk arrijmë ta shohim derisa pothuajse e humbasim. Ardiani kishte pasur fatin të zbulonte në kohë se dashuria që kërkonte tashmë jetonte brenda shtëpisë së tij, duke pritur me durim të njihej. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Ardianit dhe Besës t'ju ketë prekur zemrën. Nëse jeni emocionuar me këtë udhëtim mbi dashurinë e vërtet, maskat që bien dhe familjet që formohen në vendet më të papritura, klikoni butonin e pëlqimit. Abonohuni në kanal dhe na tregoni në komente se çfarë ju ka bërë më shumë përshtypje në këtë rrëfim. Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që zbulojnë anën më të thellë të shpirtit njerëzor, që tregojnë se si ndonjëherë kërkojmë larg atë që është fare pranë, dhe se si dashuria e vërtet nuk ka nevojë për gjeste të mëdha për t'u shfaqur. Vetëm për zemra të vërteta të gatshme të dorëzohen pa maska. Ju presim në episodin e ardhshëm me një tjetër histori që do t'ju bëjë të reflektoni mbi zgjedhjet që bëjmë dhe njerëzit që vërtet kanë rëndësi në jetët tona.